kem plot. Me thonë të drejtën kom edhe në duga gjenë që ku i thëmë po plagët që i kam pas, nuk kemi shpresu, për pas ndimës nuk e kemi shpresu se kom me mbijetu atyre plagëve, edhe që do rikuperuhen, do të shëruhen, e kam pas për që i kemi trajtu për shembul në duga gjenë, janë shku jashtë, janë mjekua dhe që në këthy me pas në koshare. Oshë që ditë shumë sot kur ishe, që janë gjallë dhe që ju kanë bjetuar atyre plagëve të liris, oshë për shembul Recep Doci që kretë kom t'i ka pas shkatrume, oshë një veteran, dhe që sot është gjallë, jeton me ato pengesa që i kanë, oshë të rastu një shpetim agushulli, që kemi shpresu që do t'i shpeton, po edhe pse në karrocë invalidore, po ishe janë këtë ditë liris në përkujdesin e meqve të qëqërisë të cilët asë njëherës kanë hek dorë për shpëtimit, kujdesin tjepër që është për me u admiru se krejt ata ushtarë që kanë qenë shoktim, shpëtimin gjithmonë e marrë në përorganizime, e qojnë për organizime, e qojnë për neja, është dhe pletë ushtarë të tjërë që mësë me ju hynë hak, që ditë na kur sot i shofim të gjallë. Dhe është